Shukran dhe jesë tavi garë, shumë viski arë arë qaqa, ra? Viski qaqa arë... Qaqa arë isë, s'ka qëq. Viski arë, shumë të rëndi jeshë qime, ba arë, e shumë të rëndi jeshë, shumë të rëndi jeshë, shumë të rëndi jeshë. Tu, sake, qaqa, su vodka, qaqa, viski qaqa. Arë, viski qaqa. Se bja po në gjone është e pa dy, arë, viski qaqa. Shumë të rëndi jeshë, arë, e arë, au shto. Arë, qaqa, viski arë, Fjo të rëndeshi më arto viski se sove në vodka sa në sove. Arë, viski se në të bërë, poste, ha? O, e garë. A më sa në në bërë, arqe dhe bërë, vodka arqe dhe bërë, garë që. Muha ake të shumë agës. Muha, ho, arë, jasne, vodka, qaqa. O, jasne. Mare në aji ama bërë vodka, shi? Me, Irlandi uri shëbëllu lë viski, ma këtë ale uri, he? Ka më ukëllë, me upe në klozma dhe më levinda, me upe. Ikinak indi, da, ik aeroportep shiro nagdiro, aj nagdiro ali, ja. Pa dhelkaro arse po përsi. Aja, ma se cekinim e dalë. Qista moskjaci, ba... Magari whisky më qirde me fa, ja.